Zoti Selmani, përshëndetje. Përshëndetje për ju dhe për televizionin Euronews. Si paraqitet situata epidemiologjike në Maqedoninë e Veriut? Atëherë, edhe siç e dini, domethënë, në opinionin publik, në javën që lam pas, edhe paraprakisht kishim një val të tretë infeksioneve me SARS-CoV-2, njëra nga më të vështirat edhe për skaj numrit të vdekshmërive edhe si rezultati infektimeve që ndodhën. Por javën që po lëm pas këto ditë, do të thënë, edhe 10 ditorin e fundit, situata ka filluar të normalizohet, do të zbutet në fakt, por jo në ata shifra që faktikisht kërkojnë standardet epidemiologjike që të themi se jemi në fund të valës së tretë. Gjithsesi, pritet vendimi përfundimtar, por komisioni ka parashikuar një sër lehtësimi të masave kufizuese deri tani. Janë në përputhje me situatën epidemiologjike, si vlersoni ata? Është koha e durë për ta bërë këtë? Atëherë, komisioni për smundje gjitse, duke marrë në konsideratë edhe në fakt zbuqen e restriksioneve ose masave restriktive që ka patur paraprakisht në Maqedoni, në Maqedoninë e Veriut, do të thënë, nuk ka rezultuar me si mas parishikimin, sepse në situatat të këtila, gjithmonë janë rritur numri i infektiveve dhe sigurisht menaxhimi për situatën e pandemisë është bërë shumë i vështirë për sistemi shëndetësor. Dhe unë kam droje, sigurisht kam edhe, do të quaja, do më dhe nuk duat të dalë para gjykus ose janë këta në suazat të supozimit, se mos valë kemi një përkecim të gjendje si rezultat i këtyre masave, sepse dhjetë që Maqedonia është shteti, njërë ndër shtete që vakcinimin e populatës ose vakcinimin masiv të populatës e ka në Shqipra shumë të ulta në krasim për shumull me Shqipri. Dhe nuk dua të tingloj shumë, dua më shumë të tingloj si ta marrë situatën me një analizë epidemiologjike dhe mjekësore, se sa të bëj laicizëm këtu, ose të bëj frikë, të mbjell frikë. Gjithsesi, shumë vende në fakt po i trëmben mutacionit indian, si që është konsideruar të virusit SARS-CoV-2 dhe po vazhdojnë të mbajnë në kontrole dhe lehtësimin e masave. A duhet të konsiderojnë edhe këtë rrezik potencial në marrjen e këtyre vendimeve? Sigurisht, prandaj them unë, sepse shtete, për shembull Gjermania, akoma nuk ka ulur restriksionet që i ka pas paraprakisht. Prandaj them se ne nuk duhet të bëjmë, si them, të japim hovin për para sa para pregaditim. Ne dim edhe tani më dim shumë gjëra që në fillim të pandemisë nuk i dinim. Dim që vetë një situatë që mund të ndërpritet zinxhiri infektimeve është me masat restriktive. Edhe fakti tjetër, ajo që u flasë për Maqedoninë e Veriut, gjithmonë kur ka dalë situata jashtë kontrollit, qeveria bashkarisht me komisionin ngjitës që në gjithë vazhdim e pandemisë më shumë sjellur si politikë se sa si profesional, e them me keqardhje, por kjo është nuk është vetëm përshtypje ime, kjo është përshtypje shumë profesionistëve, shumë mjekëve. Fajin e kanë gjetur të mos respektimi i masave nga ana e popullatës. Kjo nuk është e vërtetë. E kuptonë sepse ata nuk kanë qenë në kohë të ndërmarra masat, edhe është masat janë marrë konform profiteve politike, dhe që e unë që e ka sjellë këtë situatë Maqedoninë që është tani, do më tonë me menaxhimin e pandemisë. Faleminderit shumë, zoti Selmani, që ishit sot me ne. Faleminderit edhe juve, ditë të mbarë.